Ju të rinj që përgatiteni të hapni familje të re, para se të hapni dhe të futeni në boksin e një skllavërie totale, që nesër nuk do merrni frymë, duhet të pyesni veten thellë, se sa e lidhur jam me veten, sa e lidhur jam me shpirtin, dhe përse duhet bëj një familje, cila është arsyeja për të bërë një familje. Përshëndetje, këtë video po e bëj për të gjithë të rinjt, për të gjithë të rinjt që para përgatiten të futen në një familje, për të gjithë të vajzat edhe çunat që nuk flet asnjëri, kemi fol problemet njëra tjetra, por nuk flasim për thelbin. Dhe unë sot do bëj një video thjesht për të dhënë një perspektivë tjetër. Të gjithë brezi e parë që njohim ne, jemi bërë prind të paqen të gatshëm për të bërë prind. Zoti dërgon fëmijë sepse ka shpresë tek ne, por normalisht ne duhet jemi të vetëdijshëm tashmë që para se të sjellim në jetë një krijesë, duhet të përgatitemi mendërisht nga trupi dhe nga shpirti. Jo nga ana intelektuale që po përgatitim fëmijët. Pra, që po i dërgojmë nëpër shkolla, që të mbarojnë sa më shumë, edhe patjetër duhet të bëjnë anën ekonomike, të gjitha këto. Është një thelb më i fortë, përgatitja e brendshme, për të mësuar fëmijëve tanë që nuk ua bëm asnjë nga ne, si të duan veten sepse nuk e pan tek ne si kemi dashur veten. Pra, nuk ishim ne shembull i një dashurie për veten. Kemi qenë një shembull i shmangjes ose i bërjes më shumë, ose e lënë veten pasdore, si meshkujt edhe femrat. Pra nuk ka të bëj këtu, ai e mashkull, ai e femër, është për të dyja. Kjo video po e dërgoj për të gjithë të rinjt që para se të bëhen prindër, mos të drejtohen nga intuita, dashuria, shoqëria, që je rritur kur do bësh fëmijë, je rritur se se bëre fëmijën, ose të gjitha këto që ne ua hedhëm fëmijëve dashur pa dashur, edhe pse kemi dështuar për të qenë prindër të aftë. Dhe është e vërtet kjo, sepse kemi dështuar të jemi për të aftë, sepse shoqëria jashtë e tregon që kemi dështuar, e tregon se çfarë probleme kemi jashtë. Pra, flet hapur, u lëret biles. U lëret në të gjitha anët, u lëret në anën ekonomike, u lëret në anën sociale, u lëret në anën politike, u lëret në anën intelektuale, u lëret në anën shëndetësore. Asnjë deri më sot nuk ka folur për një gjë të tillë thelbësore, të fillojnë të rinjt, jo të drejtohen në materiale, jo të drejtohen nga bukuria jashtë, jo të drejtohen nga një strategji, jo të drejtohen nga ato që bëhen reality, po të drejtohen tek e brendshme. Çdo të thotë e brendshme, të lexojnë dhe të meditojnë, të fillojnë të merren me veten, të merren me yoga, të merren me trupin e tyre, të merren me shpirtin e tyre, të merren me mendjen e tyre. Dhe pasi të kenë shëruar plagët e prindërve që u kanë kaluar, që janë të gjithë i kanë ato, pra prindi mirë nuk është ai që të më jep një shkollë, prindi mirë nuk është ai që të përgatit ekonominë, prindi mirë është ai që të orienton të duash veten. Dhe deri tani ne nuk e kemi bërë, dhe s'kemi për ta bërë, dhe jemi akoma në një luftë me veten, sepse nuk e kemi dashur asnjëherë veten. Edhe të gjithë e dinin këtë, dhe kush do ta dëgjojë këtë video, nëse janë dakord, është okay, nëse janë dakord, është një këndvështrim që duhet ta shikojnë. Pra, ju të rinj që përgatiteni të hapni familje të re, para se të hapni dhe të futeni në boksin e një skllavërie totale, që nesër nuk do merrni frymë, duhet të pyesni veten thellë, se sa e lidhur jam me veten, sa e lidhur jam me shpirtin, dhe përse duhet bëj një familje, cila është arsyeja për të bërë një familje. Pra, cila është arsyeja? Një pyetje shumë e rëndësishme që të them. Arsye se kjo vazhdon kështu. Pra, po jap një shembull. Histori e vërtet. Ishte një gocë dhe i thot nënës. Nën i thot, pse e pret bishtin e peshkut, i thot.
dhe nuk e hedh poshtë. I thot, nuk e di, mamaja ime më ka mësuar këtë. Okej, i thot, vetet i gjyshe i thot, përse e pret bishtin e peshkut para se të gatuhet? Nuk e di, thot ajo, gjyshja ime më ka mësuar, nëna ime dhe ajo. Pra do vajti te stërgjyshe. Thot, stërgjyshe e dashur, pse i thot e pret peshkun, bishtin e peshkut, i thot, ajo, qeshi. Edhe i thot që e presja bishtin, i thot, sepse ne kishim dikan të vogël. Pra, para se të bëni një familje, para se të bëni fëmijë, pyetini vetë, a jeni gati, a jeni të plot, a jeni të mbushur, jo të zbrazur. A u duhet dikush të mbush? Po në qoftë se duhet dikush të mbush, jeni një lidhje të gabuar, do sillni dhe një fëmijë që nuk u apush komplet boshllëkun. Dhe kemi shumë fakte aty që kanë humbur, kanë vrarë vete njerëzit, kanë marrë drogra edhe pse kanë pasur familje, nuk u ka bërë motivim as fëmija për të jetuar. Pra shumë e thellë kjo gjë dhe ju lutem shumë ky mesazh duhet vi. Para se të bëni familje, marrëdhënie, pyeti veten, çfarë marrëdhënie keni me veten tuaj? Dhe kjo marrëdhënia që keni përballë, çfarë u kujton? U bën më të mirë apo u bën të humbisni veten? Dhe nëse u bën më të mirë, bëhuni më të mirë dhe pastaj sillni një fëmijë. Nëse u bën më të keq, atëherë ndahuni dhe bëhuni, krijoni një lidhje të mirë me veten tuaj. E kemi brenda të gjithë. Pra, për të mos parë më këto dhimbje, sëmundje, invalide, të gjitha këto, ka ardhur momenti që fëmija nuk duhet jetë një dënim, po duhet jetë një bekim. Po që të jetë një bekim, duhet të vi në një vazo që është e përgatitur, që është e mbushur me dritë. Kur është e mbushur me errësirë, ky fëmijë do argësohet. Ashtu siç kemi për ditë. Dhe ne të gjithë, ne që punojmë me veten, po ua them që heqim të gjithë këtë errësirën që është kaluar nga prindrit tanë. Padrejtësia, mosmirnjohja, e vërteta në sy, të fshehurit, gënjeshtrat, egoizmi, të gjitha këto vlera, edhe një zë i vogël i një dëmshurie. Jo, dëmshuria duhet të jetë fuqia e parë, mirësia duhet të jetë fuqia e parë për vete, jo egoistike, por e përullur. Uroj ky mesazh të ketë gjetur dhe të nëse doni të më shkruani, por me gjithë shpirtin të ndër këtë mesazh për të gjithë të rinjt, sepse pash të fëmia im ç'a i kam kaluar dhe shikoj të shumë fëmijë të motrave të shoqeve të mia se ç'a po kalojnë dhe krimi vazhdon akoma duke i shtyrë për të bërë gjëra, jo për të gjetur vetveten. Nuk i shtyn fëmijët për gjetur vetveten, po i shtyn fëmijët për të bërë përsëri atë gabim që bën mirë. Nëse dëgjoni zho, është macja që luan. Pra ne nuk e heqim dhe macën. Ju kaloni një mirë, faleminderit që më ndiqni.